Mirë Mirëmëngjes, jemi për sëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Shfarthon në faqet e tyre të para gazetat që kanë britur në studion ton këtë mëngjes? Gazeta Panorama sjell si titullin Tërmeti, skemëre për kompensimin e familjeve, parat në dorë. Këshilli i bashkiak riton vendimin që ndryshon skemën e pagesave me para në dorë për riparimin e dëmëve nga tërmeti. Gazeta zbardh dokumentin dhe kushtet e reja për familjet përfituese rritet presioni për pakt me opozitën. Pse u shtudje miratimi në Komisioni Koditori Zgjedor? Debatit për zgjedit ishtohe dhe aji për listat, apeli i ambasadorit Britanik. Ministria, nga amnistia të paketa endimës së partiz demokratike, denaj, shtes pagash edhe për mësuesit. Opozita, gara në partin demokratike, si u votua në shkodër, emrat në lejë dokumente të vendimi, ndryshojnë regullat për të pajisur me pasaport. Polemika për nashë e rgachin, studiusin zjerë dokumentin e rritë të sigurimit, shkrimtarja e mbron, ishte miki kaderes. Studiusi të regon shkresën ku sigurimi i pagoj dasmën shkrimtarit dhe akuzon si spion të kaderes. Rezarta Reso, e vërteta për nashë e rgachin. Monodrama, qëfar ndodhi në shfaqen e budinës në presidencë, kush është profeti i kokoshkave. Një opinion nga Artan Fuga mba në titullin Si e sabotoj Ministrija Arsimit, mësimin para universitar. Nga Anastas Anjeli, opinioni politika bugjetore dhe fiskale për bal krizës aktuale ekonomike, janë titullit të faqës e së partë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare në faqën e partë titullit Kohan nuk pret, Basha Ramës zbato planin e rimë këmbjesë kreu i Partisë demokratike, gjepat e shqiptarve janë boshatisur, ndërsa rama, rama bëm palachon. Keveria shpërndam 12 miliard lek për 237.000 të punësuar në 82.000 biznese. Ish deputetje e Partisë demokratike, Qupi, partijës socialiste për bëm punësime të parakoshme elektorale. Anila Denaj, masat për Covid, negociatat të tjera me bankat për letësim të kredive pandemia, Ministre Finansëve flet në Real Story, plani me pespika i bashës, me paketa tona, biznesi vogël mori më shumë se sa premton partia demokratike. Ethet elektorale, meta, ka njësur presionet e fëllikjura për kapje votësh, flet kështu presidenti Republikës. Kadastra, 1.200 pronarët që duhet të paguajnë tokën, emrët e përfituesve në të gjithë vendinë ja procedura e pagesës me lek dhe bono. Pas pagesës ju pa isteni me certifikat përfundimtare pronsie. Nga Benandoni Andoni, botojt opinioni ditës me titull që limi e justifikon mjetin, por jo gjithmonë. Nga altin gjeta, politika e rej që po ledzon dhe konstrukton lurzim basha. Operacioni, Europol, operacion ndërkomtar, arestojnë 166 persona në 34 shtetet të Europës. Byroja Komtare e Hetimeve mbyll aplikimet për hetues. Numri i aplikantve shkon bi 650 persona. Hajnaj, procesi do jetë transparent. Kushi, njëmi mësues shtesë për nevojat gjatë pandemisë. Viti shkolor 2020-2021, dita botrore e përkëthimit. Themelohet urdhri i përkthysit, bardhyli, të shërbej si regulator, janë titujt e faqës e partë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf në faqën e partë titujt të varfrit, viktimat e një sistemi të korruptuar. Arqipeshkvi Metropolitit Tiranës dhe Dursit, imzot Gheorghe Frendo, 7 muaj para zgjedhjeve, jep mesajin e fort për politikën që kërkon antarësimin në bashkimin e Europianë. Mendojni për të varfrit, para se ata të vrasin vetën prej borgjeve dhe mungesës së bukës së gojës. Për ata që nuk kanë shtëpi apo janë me qera, për rritin e qmimit e energjis dhe faturat afrafe, për shkolla dhe provimet që duan para, si dhe për të papunet që nuk japin do të rëshfet, dhe mos të kujtoni vetën për votën e të varfrve. Britania e madhe, apel rilindjes, mos prekni pes qershorin. Ambasadori Britanike Duncan Norman i bashkojt thirjeve të shtetëve të bashkojt Amerikës dhe bashkimit e Europian, duke paralemruar mazhëranësë në pushtet se gjdo ndryshim duhet ketë marveshjen me opozitën. Ndërkomtarët dhe Britania nuk do të pranojnë të cënohet konsensusi i pes qershorit. Një opinion nga profesor dr. Elmas Sherifi më titullin Rama si Kaligula. Spionoj Gjermanët tek trafikantët. Artan Shkëmbin, modeli kapja së policisë së shtetit nga krimi, avokat Ledjo Braho, operacioni Forca e ligjit, amniston kriminellët. Presidenti Ilir Meta, mjaft me vonesa për të ardhme në Europiane, planifikimet e qmëndura për kapje votës kanë njësur, nërko që ekonomia përshkon drejt humnerës. Protesta është qytetari, mos haroni të protestoni, të protestoni. Qytetarët denoncojnë skandalin, nis manipulimi listave zgjedhore, u ndryshohet vendbanimi në përqytete për bindje politike. Opozita gati pa din. Frank Shkreli, ish drejtori zërit të Amerikës, gëzim alpion si jelë shenjtore nën Tereza në këndvështrimin vështrimin kombëtar, stërgjushor dhe personal. Nga i lirë luri, bëtojt artikulli 120 vjetori i lindje së qërqis topullit. Ekonomi dhe sociale, instat, Ekonomia Shqiptare ka rënë në 10.23%, duke këtyrë në shifrat e 1997-ës. Apeli fondit monetar nërkomtar për partneritetin publik-privat, amnistin dhe kriteret e reja për lejet e ndërtimit. Libri i ri i ulli i polovinës. Pse Hrushovi në 1960-ën kërcënojë enverin? Incidentet e rënda në Varshaf dhe Beograd dhe provokimi bulgar me hartat tentativa e diplomatit polak për të vrarë ambasadorin ton. Asije Hoxha, dramaturgët, regjizorës, skenografët e dënuar dhe të burgosur pas plenumi të katër të Komiteti Qëndror të Partis Punës në Shqipëris, dramat, komedit e ndaluara dhe spektaklet e pezulluara. Mozaik dhe aktualitet, diabeti, veshka dhe melanomat japin shenjat e para në këmbë. Krizat e asmës gjatë dimrit dhe kura për mëlqinë. Ministrë e arsimit të Shqipëris dhe Kosovës me plegjatur. Fryet administrata gjasht muaj para zgjedeve me një mi mësues. Avnia Hafuzi, konsulin derit në Ungari, mërë qmimin e vitit. Tomor Kotoni, lufta partizane dhe qlirimi qytetit të përmetit, janë tituj të faqes e partë të gazetës Telegraf. Gazeta Kohajon vendepune për të vjedhur vota. Kjeveria rrit numri në punësimeve fiktive në administratë para zgjedhjeve. Hapen 4.000 vende brende një muaj për qëllime elektorale. Ministri Arsimit njofton punësimin edhe të njëmi mësuesve para nisjes së fushatës. Dë javë më parë, qeveria miratoj hapjen e rreth 3.000 vendeve pune në 60 bashkite drituar nga socialistët. Lek pa fund nga bugjeti shtetit për fushatën elektorale në favor të partijës socialiste. Kreu i Partisë Demokratike, Basha, lekët e taksave të shqiptarve të shkojnë aty ku kanë nevoj njerëzit dhe bizneset. Silva Caka, parate krimit po prishin konkurencë në tregun e pasurive të paluajshme. Kreu i shtetit, presidenti Ilir Meta, dhuna dhe prepotenca e pushtetit mbeten të patolerushme, protestoni për të drejta tuaja. Amasadori Britanike, Duncan Norman, palët të i qëndrojnë marveshje së pesë qershorit ishë ministri Arben Malej. Kjeveria Rama është më e paditura, më e papërgjeshmja dhe më arogantja. Në nënkretari Lëvizje Socialiste për integrim Petrit Vasili, ekonomia në kriz të rënd, borgji thuaj se 100%, 70% e bizneseve të vogla me humbje. Reforma në drejtësi, manjani, të ngrien gjukatat urgentisht, duhet ndaluar këj bodalë i vetingut diplomati italian Vincenzo del Monaco, ambasador i Rio së BES në Tiran. Në rubrikën historiku vazhdo në botimi shkrimeve më të mira në 30 vitet të gazetës Koha Jon. Për sot, flasim për her të par për Koha Jon, shkrimtari madhi Smail Kadare dhe intelektuali njërë Fatos Lubonja, sigurisht për her të par të 30 viteve më më par. Lubonja, revolucionarët e sukses shëmë bën bura shteti, kurse revolucionarët e dështuar kriminell, ka thënë Erik Fromm ka dhe rehe. Shqiptarët janë aqë inteligent sa të mos e këmbejnë komunizmin me fashizëm, janë titujt të faqës së parë të gazetës Koha Jonë. Gazeta Fjala në faqën e parë titujt vipat e politikës dhe drejtsis që ishpëtuan burgut me shërbim prove. Politikanë, zyrtar të lartë, por dhe njërës të drejtsis që janë akuzuar për korupcion apo shpërdorim dhe tyre, në shumicën e rasteve i kanë shpëtuar burgut, nga që dënimet e dhënë ndaj tyre janë konvertuar me shërbim prove. Por kush janë njërzit e pushtetëshëm të dënuar me shërbim prove? Ku e kanë kryer ata shërbimin dhe i komunitetit? Kush i ka kontroluar dhe a kanë kryer si pas ligjit edhe këtë dënim të but? Njërzit e pushtetëshëm, një ligj që yri në fuqinë në vitin 2014, si mas e ullët dënimi, kryesisht për të miturit, e këthyën në shërbim të vetës, shkruan Elvis Myrtë në faqet e gazetës Fjala. Kërkesat e mjekve, rritje e pagave për mjekët, pa qartësi mi kategorit për fituës, se shkruan Ina Alkanjari. Ministre Shëndetsis prejt për herë të dytë në takim për fajsues të bluzave të bardha, lidur me pakënajësit e mjekve dhe infermjerve në këtë situat pandemija. Kreu i sindikatës së punojësve të shërbimi shëndetësor, një kosisht mjek e spitalit infektiv, Gentian Stroni, shprejet se një ndërkërkesa që kërkon vëmendje maksimale është paga e bluzave të bardha. Si pas ti, mjekës shqiptarë kam pagesa më të ullët në rajon. Një komen nga pletor në esturim bën titullin 200 dit para zgjedhjeve, opozita mbetet e zënë me vetë vetën. Shaban Demiraj, pedagogu i rept me studentët, por joj pa drejtë. Presidencialet në shtetet e bashkuarat e Amerikës, Trump, Biden, Grisin etikën, shpërthejnë me fjallë ofenduse. Në brënsit gazetës fjallës, sot është suplementis sport. Tirana, optimiste për balë për balëjës me young boys të bernës. Hijet e dopingut rëndojnë mi peshëngritin shqiptare. Frik për rastet të tjera në të shkuarën, janë tituj të faqet së partë të gazetës fjallëa. Gazeta Dita, në faqen e parë titujt, si e kam njohur Sali Berishën. Ekskluzive për gazetën Dita, dëshmija nga Suedia e Hamdi Haklajt, saliu i para 90 të në Tropoj dhe saliu i pas 90 të në Tiran, e vërtet e familjes time për hajdarin dhe gjithë ka ndodhur për para dhe pas vrasje së ti. Intervist, dy net më parë në televizionin klan, berisha i qëjti familjen Haklajt bandë terroriste. Rëfimi Hamdi Haklet nga Azili, përmban anën tjetër të medaljes. Gazeta Dita një sot publikimi në një regjistrimi audio të rral, marë gjasht vite më parë. Historia e sigurim si të nashe ërgaxi me Ismail Kadaren dhe baban tim Bardyl Reso, letra e hapur e rezarta Resos, në vëndë një përgjigje për një sharlatan dhe frikacak të dështuar, në emër jo vetëm të një dragoj në në të djetë vjeqarë vendimi, tjeshtohen procedurat, si mund të aplikoni për pasaport. Dorian Koqi, një panorama e lidhjes midis i dhe Italis. Kuotat gara në mësuesi, konkurimi për degët master të këfilologiku, formula, janë titujt të faqës të partë të gazetës Dita. Gazeta sot në faqën e parë s'jelë tituj krisen raportet me Saramës dhe Leshajt, Kryeministri përplasje me Ministri në Brëndshëm dhe disa emrat të tjerë, i epen sinjale për ndryshime në qeveri. Basha dhe Rama në një linjë, ja ullën në dorë ekspertëve që është në reformës zjedhore, heqe e koalicioneve kënaqë partin socialiste dhe partin demokratike. Shtetet e bashkëve të Amerikës marri në dorë byron komtarët të jetimit, 650 emra në filter nga dy ekspertës special të Washingtonit, ja si do përzgjidhen hetu e si që do krejnë politikën. Nisë furtuna në administrat, ikën drejtori doganave dhe bëhet gati shkarkimi dhjetë emrave të tjerë të rëndësishëm, Bledar skënderi drejt kalimit në autoritetin këmëtar të ushqimit. Socialistve ju ngec plani, opozita braktisë komisionin e ligjeve dhe blokon miratimin e ndryshimeve në kodin zjedorë. Meta ishtë qëtësuar nga lëvizit e Parti Socialiste dhe Parti Demokratike. Ethet elektorale dhe planifikimet e qmëndura për kapje votësh me presione ka njësur para kohë. Reforma në drejtësi, një tjetër prokurore jebë dorheqen në prak të vetingut, këshili lartë gjyqësor një splotësimin e gjykatës së lartë. Beteja për kushtetusen, ndërkomtarët gjdo dit në këshilin e emërimeve në drejtësi për të mos lejuar presionet politike. Bashkimi Europian, Britania dhe Gjermania, mesajë të ushës. Marveshja me qeverin, Gjukata e Strasburgut këthen mrapsh 86 dosje për ish pronarët, nuk ka shqyrtim për që është të janë pezull. Një komend nga Julli Meqe më bën titullin Hodhëm një kusar në fer, e hodhëm dhe mbuloj dhenë. Nga gjonë neqaj, e keqa fshijet kudo nga Besi Bekteshi, shëqëria arrogante që pretendon një shtetë ndryshe vetes, janë titujt e faqës së parë të gazetës sot. Ma në faqen e parë si jelë tituj të basha si shalqime provë. 50 premtimet e bujshme të pambajtura të njeriut që do t'i zërë vendin e ramës. Pse foli tani Berisha, Artan Hoxha zbarë prapaskenat e daljes publike të ishkryo ministrit për vrasjen e Azem Hajdarit. Shqipria e treta me shtrejt në Europë për qmimet e apartamenteve, të blesh të pi në Tiran, misioni pa mundur. Akuza dhe fyrje, që ndodhi në debatin e shumë pritur presidencial në shtetet e bashkuarët Amerikës. Shqiptari që vuri bombë në një stacion treni në Gjermani dhe tentoj vrasje në politikanit. Dëshmi e rral e ishë emigrantit, sigurimi shtetit më dërgoj me mision sekret në Jugoslavi me ishë shefin e udëbës. Nga mero baze, bëtojt artikulli presidenca si teater. Nga Alfred Peza, mandati treti Ramës, apo rikëtimi tret i Berishës. Nga Minella Aleksi, pritë shmëri e shgënyuse dhe pragmatismi i Zotit Lubonja. Antena brënda familjes, Karmina shpjegon pse u skualifikua Astrid Velijaj në Berat, janë titujt e faqës së partë të gazetës tema. Gazeta MAPO në faqen e partitujt skandali listave. Në zgjedhjet e 2019-ës u ndryshua adresa e 350.000 zgjedhësve. Partia Demokratike ka paralajmëruar dje kallëzim penal për ministrin e Brendshëm Sandër Lleshaj në lidhje me skandalin e zhvendosjes së adresave të zgjedhësve dhe të qendrave të votimit. Por fenomeni duket se ka ekzistuar më parë dhe është agravuar sidomos në zgjedhjet e vitit 2019 një raport i auditit të Komisioni Qëndor të Zgjedeve, i publikuar një muaj para zgjedeve lokale të 30 qërëshorit, evidenton faktin se nga zhvendosi arbitrare adresave u prekër rrëth 10% e totalit të votuesve, duke cilësuar të veprim si manipulim të të dënave të zgjedesit dhe shkelje flagrante të ligjit. Në zgjedit e vitit 2021 me sashijet, po përsëritet e njëjta skemë. Pandemia, ekonomia bie në minus 10% në të rëmujorin e dytë. Kriza, pasojat fatale të pandemis materializohen në shifra, si pas instat me përjashtim të bujësis dhe pasurive të patunçme të gjitha degët e tjera të, të, të ekonomis kanë registruar rënje të fort. Vendimi, Strasburgu rëzon pronarët, Basha, është ndërhyrje politike. Basha, do të shfuqizojmë ligjin e pronave. Ligji i qeverisi 2016-ës një kompensimi në 10% të vlerës e pronës e njohër për kompensim. Ky ligj nuk është njohër as njëherë nga partia demokratike. Debati presidencial, ndeshja e ashpër mes Trump dhe Biden pasojt nga reagimet të forta. Ishte një skenë që nuk është parë në njerë në historinë moderne të debateve presidenciale, ku një kandidatit është të tjetrit të mbyllë të gojen dhe të dy akuzua njëri tjetrin si gënjështarë ngërë që cikli i karikatureve nga mjeshtri Bujar Kapegjiu. Pa aftësi, është diqitura e karikaturës së radhës. Një opinioni marë nga Mapo Pikalër i bëtojt me titullin Rënja online e lëkurës së fundit të rilindjes. Nga veton suroj, komenti 200 fjalet e një nobeliste e polake për një qerek shekull të vjedhur. Dokumentari nga Suadele Baliuvi në artikulli qarqafët e bardhë, homash për Max velën dhe vojtjet e spacit. Në brënsit gazetës mapës o të suplementi sport, Rama i prejer me bojkotin e klubeve, me kjeverin nuk luan i do të topash. Liga Europës, tirana luan sot për historinë, doka nuk haron bardhe blut, janë titu të faqës e partë të gazetës mapo. Gazeta Standard, qëndrimi forti presidentit, Ekonomia në regres të pandalshëm. Meta, planifikimet të qmendura për kapje votash kanë nisur, për shkallzimi krizës politike, kërcenues për stabilitetin. Ish deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim, Tushaj, nuk ka skem me hersa dhe shumëzues që e shpëton në ramën nga ndëshkimi popullor me 25 pril. Raporti në Mbeo, Shqipria e treta me shtrejt në Europë për qmimet e apartamenteve, kryeson Tirana. Pasojat e pandemis, instat, ekonomia rame 10.2% në tre e dytë. Nuk undalen vetëm shqitje të apartamenteve. Nasho Jorgaki, agron tufa, dragoj që nga spiu nuk thuj në agjend, si i hoqë i sigurimi i shpenzimet e dasmës. Një opinion nga Artan Fuga mba titullin si e sabotoj Ministri Arsimit mësimin para universitarë nga gëzim tushi, virusi, gramatika sociale dhe parimet e shëndetit. Borshard largohet nga Osebeja, ambasadori që ofendoj shqiptarët dhe u bëpal me kjeverin, zbulohet zëvëndsusi. Ligjet shtynë miratimin e propozimit të Parti Socialiste, opozita parlamentare bojkoton mledhjen, silni draftin e Partis Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për integrim. Il Gazetino, shqiptarët po blejnë gjysmë në Venecijës, mediat italiane dyshuese për burimin e parave. Profeti i kokoshkave, presidenti për regjizorin Budina, dhune e pushtetit është e patolerushme, mos haroni të protestoni, janë tituj të faqës e partë të gazetës Standard. Gazeta liberale edhe opozita e re bojkotonë. Pas debateve në Komisionin e Ligjeve, opozita parlamentare e bojkotoj atë, pas i kërkoj që më partë të diskutoj drafti opozitës së bashkuar për hapje në listave. Pandemia, ekonomia rame 10.2%. Kjo është kurja me efort e ekonomisë që prej vitit të krizës së piramidave në 1997. Zgjedhjet e 25 prillit, replika mes opozitës e qeverisë për listat e votuesve. Si pas Salibejajt, kjeveria ka njësër operacionin për të penguar qytetarët të votojnë. Editoriali shkruar nga Ervisi Ljazej më titullin Biznesi Shqiptar, Infektuari Kryesor. Nga Klementin Mille, komenti si do tje dekade e katër të politikës shqiptare. Nga Kostandin e Gert, opinioni, a është logari gabuar luft e Putinit në Siri kunder Amerikës? Alumni International, një një student të Universitetit Europian të Tiranës kanë ndjekur semestra ose cikle studimi i ashtë vendit, janë titujt të faqës e parë të gazetës liberale. Gazeta e Alpeve në faqën e parë s'jel titujt Koridori Adriatik Alpe, do të zhvillon të rajonin më të prapambetur të Europës, veriju në Shqipëris, shruan Halil Meti dhe Kastriot Shqejt Dade. Haga më premtoj ftejës po kur nuk më thiri, dëshmi të rifat balilit të drenasit. Vitaliteti 77 vjeqarit Marash Pali Prendi për të shkelur maje më të lartë të pukës, Munellën, është i shkrim nga Tonin Alijaj, mjeshtëri malë. Ky shkrim shakirojt me një fotografi Tonin Alijaj në majën e kryqit, në malin e Munellës të pukës, në 1999 meter lartësi mbidetare. Lugina e Presheves ka nevoj për pache pozitive, jo pache vetëm si munges lufte, shkruan Ragmi Mustafa të bëjmë vepra që me vlerën e tyre shkojmë për te kufive të një jetë, shkruan profesor doktor Teuta Arifi, kryetare komunës të Tetovës, heroj popullit Veli ushtaraku u luftëtar për lirin e pavarsin e Spanjës, Fransës dhe Shqipëris, shkruan Ali Demushi. Bota e sotme ka nevoj për një revolucion të përgjithë humanizmi të shëkjëris njërzore, ka profesor doktor Abdullah Mehmeti nga Meqedonie Veriut. Nga vjosa Osmani, kretare kuvendit të Kosovës, tirana zyrtare ja ka borës Kosovës dhe kombit zbardhjen e vrasjes së kolonelit e ro Ahmet Krasnichi. Shemë u limiri komunitetit të mrekullushëm të cura të epërm, një prononcim nga Ilir Meta, presidenti Shqipëris. Tirana feston një qindë vjetorin e saj edhe në Gjakov dhe Pej. Sabri e Lusha, një zonjë vërtet shqiptare. Bota s'ka mësy, një shkrim nga Rezhep Shahu. Nga Migen Arlati, unë e një zotin dhe të birin. Pjela Europës, nga nobelisti Qeslav Milos. Lumnimi një martese të malkuar, të regim nga Prel Milani, janë tituj të faqës së partë të gazetës Alpeve. Gazeta Panorama Sport, takim me historin. Tirana i luan të gjitha, sot ora 20.30. Ndeshje dritëruse me Young Boys, 90 minuta për grupet e ligës e Europës. 20.000 euro për kokë, për kokë, Halili, fitoni dhe shkroni emrin me gërmë të mdha. Egbo, janë të gjatë, duhet kujdes nga ajri. Peqo, portjeri me probleme, tiranat i sulmoj nga krahët. Hoxhalari nuk ja del, ekipi bën prova për penalti. Reportaj nga i dërguari gazetës në Zvicër, Olsi Avdiaj, Këngë dhe Batuta, Tirana kërkon mrekullinë dytë në Bern. 75 vite më pas, Shqipëria pasport, njësoj si në kohën e luftës. Kuksi, sa të dici kundër bojkotit, sulm Federatës Shqiptare të futbolit. Ish kapiteni Demiri, partizani bëri goditje me Ilir Dajan. Vlaznia, frika për Covid, gurista, kam temperaturë një opinion nga Eduard Prodani më bënd titullin Ligi lejon që qeveria të shkri këtë federat. Superkupa, Kimish asfalton Borussian, Bayerni Manita Trofesh. Shorti ora 17, Champions në gresi parin, sot zbulohen grupet. Itali, Interi është një rullë, shtrydhe dhe beneventon. Liga Europës, Pioli kërkon sot grupet, Milanim nuk dëshgënjej. Spanjë, Reali bënd detyren, Mesi kërkom falje, Barqa, Gabove, Jantit, Gabova, janë tituj të faqës së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezua kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që ka pëmritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmoni njëftoj në numërin ton të telefonit 0522-302-53 për të silë këtu një shka që gjukëm të rëndësishme në këndë vështërimin qytetarë. Po më parë, doftoj e regjin të transmitoj një blok informacionesht të tjera dhe rikremi pastaj së rishë së bashku në studio.